pra koncepti i shmangjes së konfliktit të interesit nga një deputet, është më i rëndësishëm se sa e drejta për të votuar si ti do qefi deputetit në disa momente të caktuara kushtetuese. Si ti do qefi, jo, siç a thotë kushtetuta, jo, që mund votoj sipas vullnetit të lirë. Kështu si kuptohet, është si ti do qefi, në kuptimin. Jo, një sekond. Po e thash në mënyrën hiperbolike për t'i dhënë atë forcë. Duhet të qëndruar figurës tuaj letrare, atëherë bie që o deputeti ose duhet të votojë siç i do shefi i tij, ose siç i do shefi gjykatës kushtetuese. Sepse ka pushtet urdhërues gjykata kushtetuese. Nuk është vetëm konstatues. Madje me dispozitat kushtetuese kishte edhe pushtet riparues. Do pushtetin urdhërues. Pra kishte edhe riparues. Do zbatojmë pushtetin urdhërues gjykatës kushtetuese. Po duhet ta zbatojmë edhe për këtë tjetër. Si të? Po do shqyrtojmë ndryshimet që po i bëjmë ligjit për studentët e mjekësisë. Një sekond më. Po nuk na ka thënë aty do ta bëni 3 vjet më. As tu nuk e thot. Po na ka thënë më do votoni kështu ka thënë. Do ta shqyrtoj unë thotë. Kaq. Ore ka thënë në këtë rast do votoni po. Ajo nuk thotë. Prandaj është shkruar pa qartësi. Ajo thotë se ka katërt i nënë shtatë. Prandaj është shkruar pa qartësi. Se jo të gjithë deputetët para punës që ka parlament. Jo të gjithë deputetët janë konstitucionalistë e para. U ma thash jeni të keq këshilluar si grup. E dyta, jo mos jemi këshilluar fare në si grup, por ajo çfarë u bë themë se çdo deputet kur betohet di këtë gjën që votën s'ja imponon askush dhe nga ana tjetër, ajo që u më them është vendimi i parë i gjykatës kushtetuese që ka mbritur. Është vendimi i parë i gjykatës kushtetuese që ka mbritur në Parlamentin e Shqipërisë që i thotë deputetëve do votoni në këtë mënyrë dhe ka krijuar këtë paqartësi. Dhe ndaj ne nuk kemi. Po jo, pra se nuk është era e parë. Nuk kemi është era e parë. Po jo, pra se në këtë mënyrë është operuar dhe me deputetët e zakon kushtetues apo leje. Është e parë që ndonjë deri tani është zakon. Që mbrin ai dispozitiv. Është mbrin është era e parë dhe si burim. Po ajo çfarë më them është që kuvendi nuk e ka ezauruar pushtetin e tij për të vendosur. Ne nuk kemi vendosur ende. Ne kemi me atë do keni pezullon në 17. Po do presi patjetër sepse është diskrecioni i kuvendit, sapo e tha dhe zoti Azizi që tha, kuvendi vendos. Pra, nëse dispozita që nga që qartë, e aqë pa, për çfarë është marrë gjithaj vendim? Ku vendi vendos. Azizaj. Po në sepse vendosim mos më zbatu kushtetutën. Këtë pa duhet çojë pra, duhet çojë. Duhet çojë. Duhet çojë për procedurë. Po një gjë tjetër. Për procedurë, për procedurë, po. Për procedurë Azizaj, po. Për procedurë dhe për replik, patjetër. Ja, un normalisht përmend atë që ka nëni 70.4 citon. Vendos. Përmenda thash që edhe precedentet e detajshëm kanë krijuar mundësi minorancave që çdo lloj kërkimi që bëjnë raport me papajtueshmërinë ose të kundërtën, ta përcjellin në gjykatën kushtetuese. Ky është aspekti i ndarjes pushteteve, balancave etj. Etj. Gjëra. Por nuk jam dakord fare me faktin që deputeti është i pavarur. Deputeti është i varur. Është i pavarur në kuptimin e ushtrimit të mandatit ose në kuptim të detyrimit si të ushtrimit mandat. Si votën, si që nga i që do të thot, që do të thot, ja ta mbaroj. Je për zoti Gogu si sjep llogari? E po, të zgjedh po. Je pra, që do të thot, është i detyruar që të mos ketë, ose është i detyruar që të mos ushtroj asnjë lloj funksioni tjetër, po të shikosh rregulloren e kuvendit, me vëmendje, që është zgjatimi kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, detyron deputetin politikisht të një subjekti politik të votoj për atë, sepse ka dhe masa, shikoni regulorën e kuvendit, trajtoni ati ligji, ati akti, dhe të kuptoni që deputeti që nuk voton në frymën e majorancës, ka format e preashtimit, paralajmërimit dhe rrëve tjera tjera. Jo, se ka, e ka në regulorët e grupeve ato, por nese, nuk ka, regulorën e kuvendit nuk imponon dhe nuk u dhëzon votim, mënyrë të caktuar votim. Ta mbaroj, është gjatim, për tani unë të thashtë gjatim. Në qofë se ju do votoni kundër frymës politike, ti është i bindur që i qëtë nesme grupi parlamentar, është kartë të regullë. Kjo është regullë partije, kjo është regullë grupi parlamentar. Dhe vërë, do të preashtoj nga grupi, po jo se do të preashtoj nga kuvendit. Jo se umbet mandatin, si. Jo nga kuvendit, jo. Deputeti nuk ma në përgjegjësi për mënyrë si voton. Jo, është shkruar e kënë në kushtetutë. Dhe çështjen e përgjegjësisë do ta tregoj, do ta them ku është dhe ku është përgjegjësia. Për atë çka thotë. Por problemi është që mos e ekzageroni karakterin e pavarësisë së deputetit nga grupi parlamentar dhe fryma politike e subjektit që i takon. Është i detyruar dhe ka qenë i detyruar dhe do jetë i detyruar të nështrohet frymës politike e subjektit për më tepër që sot nuk është sistem majoritar i pastër,
sot është sistem proporcional. Dhe ai vjen për shkak të këtij besimi. Dakor? Ndajeni këtë gjë të të qenurit politik me të të qenurit ligjëbërës. Në rastin konkret, ju po gaboni si ligjëbërës, por nuk gaboni politikisht, i dashur Gogos. Atëre gaboni si ligjëbërës, por nuk gaboni politikisht. Atëre, dakord, e vetmja gjë që nuk u përgjigjet është çfarë zgjidhje është kjo, ndoshta zgjidhja e vetme është që kjo 1/10 e deputetëve të opozitës të gjej të ketë zgjuarsin që ta riçojë çështën gjykatën kushtetuese dhe të ketë ndershmërinë në mënyrë që të krijojë një precedent të ri kushtetues. Është konflikt kushtetues për çmangi konfliktet e ardhshme kushtetuese që mund vinë direkt me rastin e Zotit Sinaj nesër apo pas nesër me rastin e dikujt tjetër. Pra, në mënyrë që se di çfarë dhe ka mund Azizaj që ky lloj precedenti nëse krijohet është një precedent që vlen për të gjithë. Ka përzëruar kushtetutën. Dhe nesër pas nesër një deputet i opozitës, i cili mund të jetë në konflikt hapur me funksionet që ai ka, nuk shkon dot më në gjykatë kushtetuese. Dhe nuk shkon dot asnjëri. Dhe këtu dalim prapë tek ajo që bëjmë sigurisht jemi duhet ta mbyll me një fjalë zoti Azizi, se shumë e rëndësishme për dëgjuar. Duhet ta mbyll me një fjalë. Gjykata kushtetuese, partnerët tan strategjik. Por mbi të gjitha votuesi që kritikuar për këtë çështje. Por mbi të gjitha votuesi shqiptar. Që e mbështet reformën dhe institucionet e reja. Duhet të jetë qartë që shumica socialiste e ka gjykatën kushtetuese siç thot populli në majtë të kokës. E kemi zbatuar, e kemi respektuar, e kemi nderuar dhe unë besoj që me këtë debat ne nderojmë demokracinë shqiptare duke e bërë si debat. Minat kushtetuses ja ka vën kush ja ka vën dhe shtetit ligjor ja ka vën kush ja ka vën. Pra ka shillikun ligjit vendimet e kushtetuses i zbaton dhe doktor. Kjo hile që të marrësh dhe të lidhësh një çështje që të lidhësh një çështje tërësisht teknike me një emër të përveçëm dhe thjesht për të baltosur një do të thoshja shumicë e cila është protagoniste në ndërtimin e shtetit ligjor është vetëm nga ato djallëzit që e kanë bërë shtetin shqiptar të ngrohtë. Pra thoni se gjykata kushtetuese ka rënë në grask të këtyre deputetëve? Jo, gjykata kushtetuese është në të drejtën e vet në atë që bën dhe unë prandaj thashë në fillim është çështje teknike. Prandaj thashë është çështje teknike. Pra nuk është se bëri ti një vendim edhe ta politizosh dhe ti vësh një debat kushtetues europian, ta politizosh dhe ti vësh një debat kushtetues. Fytyrën e një personi, e një njeriu, e një deputeti, unë them që kjo është hile sepse